Përshëndetje. Klasa 6 sot në lëndën e historisë do të zhvilloj përsëri një temë përsëritje, qytetërimet antike, themeli i kulturës europiane, ekonomia dhe shoqëria në qytetërimet e lashta. Ndalojmë tek fjalët kyçe të mësimit. Sklavopronar, sklavër, bujqësi, zejtari, tregti, aristokrat. Ndeshemi me dy fjalë të reja, sklavopronar dhe sklavër. Kalojmë në një rend të ri ekonomik shoqëror që është rendi sklavopronar. Nga rendi i bashkësisë primitive, ne kalojmë në një rend tjetër ku shoqëria është ndarë në klasa. Dy klasat kryesore të saj janë sklavopronarët, shtresa e pasur e shoqërisë, dhe sklavrit, të cilët janë shtresa më e varfër dhe që punon për sklavopronarët. Sklavrit nuk kanë asgjë veç krau të lirë të punës. Ndeshemi me fjalët e tjera, bujqësi, zejtari, të cilat ne i kemi diskutuar në mësimet e mëparshme. Si pasojë e zhvillimit të bujqësisë dhe zejtarisë, një deg tjetër e ekonomisë që zhvillohet, tregtia, do t'i shikojmë se si janë të lidhura. Përsëri, aristokratët janë shtresa e pasur e shoqërisë që jeton në qytete. Cila është fjalë e re për ju nga fjalët që ne pamë? Duhet t'i mendojmë. Duke u nisur nga para historia deri në antikitet, cila degë e ekonomisë u zhvillua e para dhe pse? Unë mendoj që dega që u zhvillua e para ishte bujqësia. Nuk e di nëse e mendoni dhe ju këtë gjë. Sipas jush, me çfarë merreshin bujqit? Kush ishte zanati i tyre kryesor? Po pas bujqësis, si mendoni, kush u zhvillua dhe pse? Këtu në monitor kemi pamje nga që tregojnë jetën e njerëzve në lashtësi. Dhe shikojmë që ka njerëz të cilët drejtojnë dhe ka njerëz të cilët punojnë për drejtuesit e tyre. Kjo lidhet me dy fjalët kryesore që ne mësuam sot, sklavopronar dhe sklavër. Do të shikojmë se si ishte ekonomia dhe shoqëria në qytetërimet e luginave. Në vendet e lindjes së lasht zhvillohet ekonomia. Dega kryesore e ekonomisë ne përsëritëm që ishte bujqësia, e cila eci në përpara në saj të tokave pjellore të luginave dhe ujitjes nga lumenjt. Toka ishte pronë e shtetit dhe mbreti i jepi në përdorim bujqve. Pra, toka nuk ishte e bujkut, por ishte pronë e mbretit dhe njerëzve të pasur të shoqërisë. Për të pajisur bujqësin me vegla pune, u zhvillua dhe zejtaria e cila prodhon të armë veshje, anije, sende, druri dhe metali. Nëse ne do kthehemi në histori, do të shikojmë që njerëzit kaluan nga përdorimi i veglave të punës prej guri, me zbulimin e metaleve, kaluan në prodhimin e veglave të punës prej metali. Metalet që u zbuluan atko ishin bakri, hekuri, kallaj, emerald dhe këto metale, përdorimi tyre bëri të mundur që veglat e punës të ishin më të forta, të jepnin rendimente më të larta në prodhim. Kjo solli një kthesë të madhe në shoqërinë njerëzore, sepse duke punuar me vegla më të forta, punoi më mirë toka, merri më shumë prodhim nga toka dhe njerëzit filluan të prodhojnë orendi të ndryshme që i duheshin në jetën e përditshme. Pra, ne jemi në fazën e kalimit nga bujqësi blegtori në fazën e zhvillimit të zejtarisë. Pra, njerëzit nga lufta për mbijetesë, për të siguruar ushqimin e përditshëm, kaluan në një luftë tjetër për të siguruar të mira materiale dhe për të pasuruar. Pra, kjo tregon një fazë të re të zhvillimit të shoqërisë njerëzore. Për të marrë më shumë prodhim, njerëzve i duhet të prodhonin vegla pune, armë. Kështu lind dega kryesore e shoqërisë që ishte zejtaria. Po më pas, mallin që prodhonin filluan ta këmbenin apo ta shisnin.
Pra njerëzit nëse prodhonin diçka, ato kishin nevojë dhe për prodhime të tjera, kështu që detyroheshin që këto prodhime t'i shkëmbenin me njëri tjetrin. Dhe tregtia filloi fillimisht mall me mall dhe më pas filloi zhvillimi i tregtisë ose duke mbështetur në shkëmbimin mall me monedha. Pra lind tregtia. Po slavery-t si trajtoheshin nga pjesa tjetër e shoqërisë? Këtë gjë ne mund t'na e tregoj figura në ekran. Këtu kemi të paraqitura disa piramida, ndërkohë që kemi të paraqitur edhe sklavrit që janë duke tërhequr pjesë të mëdha guri masiv shkëmbor për të krijuar këto piramida. Piramidat ishin struktura mjaft të mëdha që njerëzimi sot i vlerëson shumë, sepse janë krijuar me një saktësi matematikore mjaft të madhe. Piramidat e Egjiptit janë të famshme, ato sot vizitohen nga miliona turist në mbar botën, por ne nuk duhet harrojmë që këto piramida janë ndërtuar nga një punë kolosale dhe nga një shfrytëzim maksimal që i është bërë sklavërve në kohët e lashta. Shoqëria ishte ndarë në klasa, pra në këtë rend të ri ekonomik shoqëror, shoqëria ndahet në dy klasa kryesore, sklavopronarët dhe sklavrit. Por përveç këtyre, ne do të shikojmë të veçantat që kishte ndarja shoqërisë në klasa në Europë, në Romë apo në Greqi dhe në Egjipt. Në Greqi dhe Romë, shoqëria ndahet në klasa. Klasat kryesore ishin pronarët e mëdhenj të tokave, aristokratët, bujqit me pak tokë, bujqit pa tokë, zejtarët, tregtarët dhe detarët. Punët më të vështira bëheshin nga sklavrit, të cilët përbonin shumicën e popullsisë. Pra kjo ishte për Romën dhe Greqinë e lashtë. Ndërsa, nëse do të shikonim në figurë, kemi një piramidë se si ishte krijuar shoqëria në Egjipt. Në krye të piramidës qëndron faraoni, pra vendi drejtohej nga faraoni. Dhe njerëzit e tij që ndryshe quheshin njerëzit e oborrit apo zyrtarët e qeverisë. Më pas kemi shtresën tjetër që janë ushtarët, shkruesit, tregtarët, zejtarët, fshatarët dhe sklavrit. Pra, kemi një lloj ndryshimi midis ndarjes së shoqërisë në Rom dhe Greqi dhe ndarjes së shoqërisë në Egjiptin e lashtë. Ekonomia dhe shoqëria në qytetërimet bregdetare. Në Greqi dhe Rom, ekonomia bën hapa të mëdhenj përpara, në këto vende de kryesore ishte zejtaria dhe tregtia që ne e kemi përsëritur. Mjaft qytetet të Greqisë dalloheshin për prodhimin e enëve prej qeramike ose poçerinë, dalloheshin për prodhimin e pëlhurave, për veshjet e ndryshme, ndërsa bujësia në tokat e pakta fushore prodhonte drithrat e bukës. Në kodra kultivoheshin vreshtat dhe ullinjt. Toka ishte pronë private, ndërsa tregtia bëhej me anije. Porti më i madh në Greqi ishte porti i Pireut, ndërsa në Romën e lashtë ishte porti Ostias. Sklavrit. Për t'i trajtuar më mirë sklavrit, ne thamë që ishin njerëz të nënshtruar, ishin njerëz pa të drejta, numri i tyre shtohej nga robrit e luftës dhe nga borxhet. Pra, nëse fiset luftonin me njëra tjetrën, robrit që kapeshin ktheheshin në sklavër. Njerëzit që punonin për sklavopronarin dhe nuk i paguanin dot borxhet atij, përsëri ktheheshin në sklavër. Pra, njerëz dikur të lirë ktheheshin në sklavër. Në sheshet e qytetit, krahas mallrave, tregtoheshin edhe sklavrit, pra ato shiteshin dhe bleheshin si mallrat që përdornin njerëzit. Sklavrit nuk ishin emër, sklavrit nuk ishin familje, visheshin, ushqeheshin keq dhe bonin punët më të vështira, në minjera, në ndërtim zejtari apo shërbyes në shtëpi. Për t'i përforcuar, degët kryesore të ekonomisë ishin zejtaria dhe tregtia. Qytetet e Greqisë dalloheshin për prodhimin e enëve prej qeramike dhe pëlhurave. Në bujqësi prodhoheshin drithrat e bukës, kultivoheshin vreshtat dhe ullin. Po këtu në këtë figurë ne kemi të paraqitur pamje nga jeta
në kohët e lashta. Përsëri janë pamje nga lashtësia, të cilat janë gjetur nga gërmimet arkeologjike. Po kështu kemi dhe monedha dhe enjë ceramike të përdorura në kohët e lashta. Pamje e piramidave të Egjiptit dhe mënyra se si ato duken në plan nga lartë. Faleminderit.